duhet aty Ronaldo? Këtu ka një historik të vogël të kalasë së Bashtovës. Megjithatë, siç kemi parë në të gjitha kalat, informacioni i detajuar mungon. Por unë bëra disa kërkime për historikun e kalasë së Bashtovës. Tani do të më thuash këtu të gjitha informacionet që ke marr apo ndërkohë që bëjmë edhe një xhiro që njerëzit të shohin. Hajde ndërkohë që bëjmë, ndërkohë që bëjmë një xhiro, unë të them edhe informacionet. Ndërkohë që ti Ronaldo tregon të dhëna dhe histori lidhur me kalanë e Bashtovës, një gjitemi aty larg? Hajde bëjmë një xhiro se mund të kalohet nëpër këto muret. Duken akoma bedenat. Në fakt kjo është një nga kalat më të mirë mbajtura dhe që ka ardhur më mirë në ditët e sotme, pas ndërhyrjeve që janë bërë deri vonë në këtë kalan nga Venedika, siç që kanë qenë pronarët e fundit, dhe pastaj osmanët që e përdorën për të vendosur ushtrinë. Arritëm në bedenat e kalasë Bashtovës. Është një mrekulli, në fakt, kjo kalasë është një gjurmë e pasër e historisë. Dhe është e vetmja kala fushore në pjesën më të madhe të Europës. Më thënë, është e vetmja kala që është ngritur në fushë. Zakonisht kalat ngrihen në përmale, në përpika strategjike. Po kjo kala është ngritur në fushë. Dhe është e vetmja në komplet këtë pelgun e Ballkanit që është një kala fushore, sepse kjo kala ka shërbyer më shumë për tregti se sa në rast lufte. Venedika si të kanë qënë ata që e kanë përdorur... Sa kalaka Shqipria në rast luft, Venedika... ta kemi dhe një për tregtin. Po, Venedika si të kanë qënë ata që e kanë përdorur, pasi derdhja shkumbinit është vetëm 500 metra larg dhe deti është rreth 3 km larg. Kështu që e gjithë kjo zona këtu njihej për prodhimin e drithit, dhe për këtë arsye, u ndërtua kjo kala që shërbente si vend ku vinte drithi nga gjitha zona dhe pastaj eksportohej për në Venedik. Pasi e morën Venedika si të kalan, sepse në fillim ka qenë pronë e Raguzianëve. Sipas historianit turk Evliya Çelebiu, të famshmit Çelebiu, kjo kala është ndërtuar rreth shekullit të 15, por një historian tjetër çek e hedh poshtë këtë version të Çelebiut, ai ka gjetur dokumenta që pretendon se kjo ka qenë një kala më e vogël se sa është tani, në pronësi të familjes Matranga fillimisht dhe pastaj ka kaluar në pronësi të Muzakajve dhe pas Muzakajve e morën Raguzianët, pasi ikën Raguzianët e morën Venedikasit, pas Venedikasve Osmanët dhe ja ku e kemi kalan sot, ka ishte mirë mbajtur. Dhe pastaj e morën Uthtarët. Dhe pastaj e morën Uthtarët. Kjo është e vetmja kullë që ka mbetur në gjendjen më të mirë nga kullat që kishte kalaja. Kjo kala ka pasur disa kulla në varësi të periudhës kur janë bërë ndërhyrje në këtë kala. Ka pasur kulla në formë rrethore dhe kulla në formë katrore. Kjo është një kulla në formë rrethore. Në çdo të katër cepat kishte kulla rrethore, në mes të mureve kishte kulla katrore. Në varësi dhe këto kulla janë ndërtuar. Kjo është vetëm kulla e plotë, është vetëm kulla e plotë. Kulla tjetër në cep ka është prishur, është rënuar me kalimin e kohës. Edhe kulla në cepin tjetër përballë saj është rënuar me kalimin e kohës, ajo është kulla më e mirë mbajtur. Këto janë bedenat që janë përdorur edhe në kohën kur osmanët bën ndërhyrjet e fundit në këtë kala, që nga një kala që përdorej për qëllime tregtare e kthyen në një kala për qëllime ushtarake. Uroj që bashkëtarët tonë përmes televizorit edhe përmes rrjeteve sociale ti shijojnë historitë tua, kaq shumë sa i shijoj unë në këtë udhtim të përbashkët. Se flet me një pasion, Ronaldo, për pjesën e historisë. Dhe pavarësisht se mund t'jenë informacione që unë mund t'i kem dëgjuar më herët, jam kështu, vërtet, ka ndodhur kjo? Si kur i dëgjoj për herë të parë. Kemi disa shkallë. Të qojnë të kulla tjetër, të një kull që ndodhet në mes të murit. Po është një kull katrore kjo? është një kull katrore. Nuk e din që fëse duken aty kur e përthyen kameran, por ne arrim t'i shohim. Në mure ka gjurmë disa vrima ku vendoseshin trarët që vendosej dyshemeja sepse kullat ishin me disa kate. Të një këtu kujdes. Po si kur kipim të kjo pjesa këtu lartë, kipim do? Do ishte një ide e mirë, mendoj. Ti asë një herë nuk mendojnë se është një ide e mirë të bësh aventurat të shmendura. Dhe gjithmonë unë kam të drejtë se pëse kur i bëjmë të aventurat të shmendura, gjithmonë në fund të aventurës temi zë duhet a këshim bërë këtë gjë. Apo ja? Po, a themi këshu? A dhinte fjala ime? A shkojmë mbi mura? Shkojmë, po prap do vishte fjala ime që shna u desh. E dja të këngën të pelena se ti, që është këshu me bedena kalaje? Jo, nuk e di. O bukuri e dynjas,
Si bedenat moje të kalas, trego më kush do të ngas, o ta vras, o të më vras. Po këtë duhet ta kishim kënduar kur shkonim te kalajet e Pelenës, jo këtu. Po mirë, edhe këtu ne shijova shumë mbi këto bedena. Loleta, me që po bën kështu një paradë këtu ti dhe po sfilon e diti që këtu është bërë edhe një Miss Shqipëria? Më thënë, te Kalaja e Bashkëtovës është bërë një edicion i Miss Shqipërisë. Po kjo është vendi perfekt. Sa po shohim me këtu? Këtu në po shikojmë planin që shikonin, planin, po shikojmë pamjen që shikonin ushtarët që rrinin për këto bedena. Ushtare Loneta, se në gjenë kështu si ushtare Loneta, vendos që t'i dalë armikut në ballë, po dalë të kjo pjesë. Nuk i dilet armikut ashtu, o utare Luneta, se të merrni një plumb në ballë, duhet të rrish kështu i fshehur te bedena, se po ti ishte ashtu nuk bënin bedena ata. Prandaj kam bërë kalan me bedena që ti të rrish kështu. Jo, prandaj. Po i... Prandaj ka ikur lufta që apo ka mbaruar lufta që unë të dal mbi bedena. Hajde, aman se do biesh, aman. Hajde, po ngeli majave kjo më vazbrit moj poshtë se do biesh moj. Ronaldo, me qënë se këtu është realizuar një herë Miss Shqipëria, ti me ndonë që unë të tisha e denjë për të qënë Miss Shqipëria e që të bëjë një sfilat këtyre murave? Po, me ndoj, po. Nuk është ide e mirë të bërë sfilat në për mure. Zbri të bëjë sfilat e në të poshtë. Ti thua që ta bëjë sfilat e në të poshtë? Jo, këtu në morë. Po thot Ronaldo që të zbres a i parë, që të me japë dorën që të zbres si një damë delikate. O, unë një damë delikate. Do ditë ferrave dhe shkurëve dhe maleve dhe në fund... E po edhe do të bëjë si mis, edhe s'do të bëjë si mis. Dhe në fund vi në kalan e Bashkëtovës për të bërë si një damë delikate. A do të bësh ti bashkëshoqëruesi im që të bëjmë një sfilat, Ronaldo? Jo. Se? Nuk jam i mirë për këto gjëra, se e kam parë kur më të matë se për matat në male. Ronaldo, me ndoj që unë dhe ti e meritojmë një vend në skenë për të bërë si Miss dhe Mister. A mund të bëjo një rëtullim? Po bëjo një rëtullim, po unë nuk qënë kam për këto punë. Mirë, me që ti bërë rëtullimin, a mund të bëjo një qikapelen si Lasgushi këshu? Unë them që e shijuam shumë këtë vizitën të Kalaja Vil Bashkëtovës, të Kalaja Pushore Vil Bashkëtovës, që është kaq e gjallë, në kuptimin që ka shumë gjurmë, kalaja është më e mirë mbajtur se të tjera që kemi parë. Më e mirë mbajtur nga kalat që kemi parë deri tani, përveç asaj të kryes që është restauruar, po nga kalat e tjera është më e mirë mbajtura. Po edhe sepse është përdorur për një kohë më të gjatë dhe më të vonë se sa kalat e tjera. Edhe është një hapësirë shumë e bukur. Nga muret e kalas, nga bedenat e kalas, pamja ishte fantastike, mund të shikoje gjithë fushën nga fundi i bregdetit Durrësit deri në Rrogozhin, ndoshta. Edhe të gjitha arat përreth. Edhe të gjitha arat përreth është koha e korjes së grurit, ishte një autokombanjë aty që po korte grurin fantastike, desha ta provoja pas me Laloneta. Ngjyrë art. Se të gjitha ti provoj tani këtë. Hajde, hajde.